Unë kam dy çuna këtu, një kam fje, një kam lorë. Tashi, kush do dalë me trimnat ajo të më marrë? I madhi apo i vogli? Uh, refuzuat që të largoheshit? Unë po, unë jam kështu. Luaja unë në shtëpi me. Po sa t'i bëj ata që më ngritë kështu, hop, në pëllumb, më nxorën xhade, më hipën makinë. E prisni tu sepse kanali Martinës Jo, jo, nuk ka patur problem. jo, jo, kaq shumë, jo. Erdhi me njëherë ujë? Me njëherë, të pa. Ju dëmtoi mobilja? Po si me ja i ki shikoj, unë jam këtu ik te shtëpia, t'ja pun adresën, ik shiko brenda dhe do thuash, paske qenë grua e ligë, Të gjitha mobiljet u. ke gënjyer, po me. Kam ngjetur vetëm në karri, kam ngjetur vetëm frigoriferin e madh që kam blerë tani. Asgjë tjetër. Kur jeni përmbytur për herë të fundit? Po, në 2022 që kur doli, nuk u mbytëm kaq ne. Pra si këtë herë asnjëherë tjetër? Jo, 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 jo. Si këtë radhë, ne. Sa banesa u përmbytën? Gjithë lagja ime që është aty, komplet. Rreth sa shtëpi? Te pompe u, po, po i kanë numëruar nëna Katerinë dhe ti. Po ku kanë numëruar unë ato? Të gjithë u larguan? Nuk e di, s'të gënjej. Është e dhimbshme ta lësh shtëpinë kështu mes ujit? Është. Është sa s'ka ku të vejmë. Se kam punuar te lopët si me ndër juve si qenë. Kam bërë ato shtëpi. Më që në dytë natë.